إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojm të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta ashtu siç meriton madhështia e Tij të falenderohet. O Zot i ynë, Ty të qofshim fal për të mirat dhe begatit. Ti je dhuruesi dhe falësi i begative Tije, ai që fal shumë. O Zot i ynë, Ty të lutemi na fal dhe na mëshiro Ti je më i madhi falës, pa faljen dhe mëshirën Tënde jemi të shkatruar, jemi të mbaruar. O Zot i ynë, Ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, Ti je ai që jep udhëzimin, atë që Ti udhëzove, kush mund ta shtrembroj nga e drejta dhe e vërteta, ai i cili u shmang guximit tënd, ku tjetër përveç në rrugën tënde mund të gjejë udhëzim dhe drejtim dhe orientim njeriu. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm më i madhi Zot Allahu xhalla xjalaluhu. Nuk ka të adhuruar tjetër me drejt përveç Ti, është i vetmi në krijimin e Ti, i vetmi në emrat dhe cilësitë e Ti, i vetmi në atributet e Ti, siç është edhe i vetmi në adhurim. Dëshmoj se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xjalalu, e dërgoi Zoti mëshirë dhe dritë për mbar njerëzin. Ai udhëzoi mendjet e çorientuara, ai udhëzoi sytë dhe i bëri të shikojnë ata të cilët ishin të verbër. Ai ishte që i dha dëgjim veshëve që ishin çurdhët. O Zot, na bashko me të në xhenetet e begata. Amin. Vëllezër të nderuar, përpara se të filloj me temën tonë sot, me lejen Allahu xhalla xjalalu, ju lutem, nga që ka edhe njerëz për jashtë dhe pritet filloj shiu mbase, ju lutem ata që kanë mundësi të afrohen pak përpara dhe të ngushtohen, që të gjithë vëllezërit kenë mundësi mos rrinë për jashtë, me sa të kemi mundësi, pak Zoti ju mëshiroft dhe Zoti ju nderoft. Allahu xhalla xjalalu ju shpërblet me mirësi pa kufi dhe pa fund. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlart, duke trajtuar një çështje e cila është shumë e rëndësishme, çështja e të ushqyerit. Është çështja e të ushqyerit që një njeri mundet ta llogarisë si çështje të lehtë, duke qenë se ajo është çështje bazë jetike, pra pa cilën njeriu nuk jeton. Edhe Allahu xhaleshanu i ka vënë një rëndësi shumë të veçantë pra kësaj gjëje dhe kësaj çështje, dhe ka lidhur drejt për drejti me raportin që ka njeriu me Allahun xhaleshanu. Kush është furnizuesi? Është i madhi Allahu xhaleshanu. Dhe neve çfarë duhet hajmë dhe çfarë duhet zgjedhim prej ushqimeve? Se të gjitha gjërat me cilat njerëzit ushqehen, a janë të gjitha ato që neve mund t'i konsumojmë apo jo? Apo ka ushqime të cilat janë ndaluara për ne dhe shejtani i nxit njerëzit që t'i konsumojnë ato? Dhe mënyrën se si mund fitohet ushqimi, a është çdo lloj forme e drejtë dhe ligjshme në fenë Allahu xhaleshanu, apo nuk është çdo lloj forme e drejtë dhe ligjshme? Dhe ne duhet kemi kujdes në formën se si e kërkojmë riskun ose furnizimin Allahu xhaleshanu. I madhi Zot thot: "Ja eyuhel ladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytani innahu lakum aduwwun mubin." O ju që i thoni vetes besimtar dhe që besoni Allahu xhaleshanu, a e besojmë Allahu xhalla xjalaluhu sikur mos ta besojmë Allahun për çfarë kemi ardhur neve në xhami?
A e besoni Allahun Xhella Xhelalu sikur të mos a besoshim Allahun për cilin falemi neve nëse nuk falemi për Allahun Xhella Xhelalu. Patjetër që e besojmë Allahun, besojmë edhe ditën e gjykimit. E Allahu Xhella Xhelalu ty o vllajim edhe ty motra ime dhe mu bashkë na thërret edhe na thotë, ju që i thoni vetes besimtar, për ju që jeni dëgjallë me zemër dhe me shpirt, edhe juve që mbani vesh për Allahu Xhella Xhelalu se ka njerëz që janë mos besimtar. Kur i thu ka thënë Allahu Xhella Xhelalu thot Zotin më e për vete, nuk kam nevojën për Zotin, kam zgjedh që unë të jetoj jetë mos besimtari, ndërsa juve që keni zgjedh me qenë besimtar, nëse doni pra që dëgjoni për Allahu Xhella Xhelalu, Zot ju thërret juve dhe ju thot, hani, zgjidhni prej ushqimeve në sipërfaqen e tokës atë që është halal edhe e mirë edhe e pastër, atë që është halal edhe e mirë edhe e bukur edhe e pastër, sepse ajo që quhet halal pra e lejuar paska edhe disa specifika që ajo është e mirë, është e dobishme, është e bukur, ndërsa kush nuk hyn tek fjala halal e lejuar, ajo nuk hyn tek fjala e bukur edhe tek fjala e mirë. E Allahu Xhella Xhelalu thot dhe mos i ndiqni hapat e shejtanit, sepse shejtani është armik juaj kryesor, armik i përbetuar juaj. E Zoti Xhella Xhelalu ne na thot se shejtani pra që ka shumë i interesum që të na hyjë neve te ushqimi jon, që të ndikoj të kushimi jon, që të ndikoj që neve të hajmë edhe ato gjëra që ne i ka ndalu Allahu Xhella Xhelalu, edhe të fitojmë pasurin edhe në mënyrë jo të ndershme ose në mënyrë jo halal, pra jo të lejuar, me format cilat janë të ndaluara. Ndërsa e buhurejre, radiallahu anhu, Zoti qofti i knaqur me te, tek Imam Buhariu thot, thot profeti alayhi salatu wassalam, yati ala nasi zamanun la yubali almar'u ma akhadha amin alhalali huwa amin alharam. Është për të ardhur keq, edhe është megjithmen për të trishtu, edhe është megjithmen për të bëhu merak, sepse thot në një profeci nga profeti alayhi salatu wassalam, thot do të vi koha, thot që njerëzit pra njerëzit do të vi një moment që nuk dun me ja dit fare atë që hajnë edhe konsumojnë ose atë që pinë edhe konsumojnë, a është prej halalit apo është prej haramit, nuk dun me dit fare dhe llogarisin çështjen e ushqimit sikur ajo nuk është prej fesë, sikur ajo nuk është pra diçka që ka të bëjë me Allahun Xheleshanu edhe me fen islame. Imam Muslimi e Buhurejre, Ebu Hurajra gjithashtu tek Imam Muslimi transmeton se profeti alayhi salatu wassalam neve na tregon një realitet shumë të madh në një hadith të bukur që është pra nga hadithet e sakta dhe nga hadithet e mrekullueshme. Thot profeti alayhi salatu wassalam, inna Allahu tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba. Allahu Xhella Xhelalu është i mirë dhe nuk pranon vetëm se të mirën. Allahu është i mirë dhe nuk pranon prej robit vetëm se të mirën. Nëse ti do me bë për Allahun Xhella Xhelalu bëj diçka të mirë, nëse ti do me bë për Allahun Xhella Xhelalu edhe zgjedh me bë diçka të keqe, si formë për t'u afruar tek Allahu Xhella Xhelalu, di e vllajime ke kot, nuk do afrohesh kur tek Zoti me forma të këqija, me mënyrat e liga, me mjetet e këqija, asnjëherë dhe me mjetet e shëmtuara. Asë një herë pra punën që do të bësh për Allahun, edhe një vepër që do të bësh për Allahun, ajo duhet jetë e zgjedhme, mire dhe e bukur. Wa inna Allahe emere l-mu'minine bima emere bil mursalin. Dhe Allahu Xhella Xhelalu i urdhëroi besimtarët, ato që thamë neve që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit, me ato gjëra që i urdhëroi edhe profetët, pra si që urdhëroi profetët që janë të zgjedhurit e ti dhe njerëzit e devotshëm, me ato i urdhëroi edhe besimtarët. Pra ndaj tha qartë azin Kuranin famlar, thot profeti alayhi salatu wassalam, ja e juher rusulu kulu min at tayyibati wa amalu saliha. O ju profet të Zotit, hani nga ushqimet e mira dhe veproni veprat e mira dhe të devotshme. Gjithashtu tha për besimtarët, ja ju e ledhina amenu kulu min tayyibati ma rezaknakum. Ndërsa për besimtarët, tha o ju që keni besuar, hani nga të mirat që neve ju furnizuam pra nga risku halal që juve ju ka caktuar Allahu Xhella Xhelalu. Pastaj profeti përmendi historinë e një personi i cili ishte në udhtim të gjatë, ishte pa mbështetje, ishte i lodhur dhe i raskapitur, thot flokët, thot i kishte të pluhurosura, robot i kishte të pista, pamja e tij ishte me të ardhur gjinov, nuk ishte mbështetje, dhe ai ngren durat tek Allahu Xhella Xhelalu dhe thot ja Rab, o Zot,
O Zot, ngrehet lutja e ti për tek Allahu Xheleshanu, në këtë gjendje që edhe robit i vjen gjunaf kur e shef edhe thu, ky që e ka hallëxhi do ta ndihmoj. Si menoti Allahu Xheleshanu hu, nuk është më i mëshirshëm se sa robi, në mënyrë më parsore Allahu Xheleshanu i ndihmon ato që janë nevojë. Emme yujibul muttarra idha daahu. Kush është ai i cili i përgjigjet nevojarit kur ai është në nevojë dhe ngren lutjen e tij për tek Allahu Xheleshanu? Por se thot profeti alayhi salatu selam, ky njeri ka një penges shumë të madhe midis ti dhe midis Allahut. Wa mat'amuhu haram, ushqimin thotë ka haram, është ushqy gjithkohës me haram. Wa mashrabuhu haram, pijen thotë ka me haram, gjithkohës është ushqy edhe ka pi nga harami. Wa malbasuhu haram, dhe rroba thotë ka të fitume në formë dhe në mënyrë haram. Fa anna yustajabu lahu, e si mund t'i përgjigjet Allahu xhaleshanu lutjes ati? Si mund t'i përgjigjet Allahu Xheleshanuhu lutjes së këtij personi? Thot profeti alayhi salatu wassalam, Imam Ibn Rajab al-Hanbali në kuptimin e këtij hadithi, në shpjegimin e këtij hadithi thot, tregon profeti paqja e Zotit qof me të se Allahu Xheleshanuhu nuk pranon vetëm se të pastron, të mirën, të zhveshura nga haramet dhe pislloqet, nga ato gjëra që e shkatrojnë pra njeriu dhe veprat e tij, nga syefaqësia, nga vetpëlqimi dhe prej pasurisë nuk pranon Zoti vetëm sa atë që është halal. Besimtari duhet jeti mirë në zemër, duhet jeti mirë në gjuhën edhe në fjalët që ai thot, që i nxjerr gjuha e tij, duhet jeti mirë edhe në veprat e gjymtyrve. Prandaj prej gjërave që veprat i bëjnë të bukura tek Allahu Xheleshanuhu është të ushqyerit me halal, është ushqyerit me djersën e ballit, atë që e fiton me halal, pra në mënyrë të lejuar dhe në formë dinjitoze. Në këtë hadith ka argument se vepra e robit nuk pastrohet derisa të pastrohet ushqimi i tij. Se vepra e robit nuk pastrohet derisa të pastrohet ushqimi i tij, ndërsa ushqimi me haram pengon pranimin e veprës dhe të lutjes. Prandaj Allahu Xheleshanuhu i ka urdhëruar profetët bashkë me to edhe të gjithë ummetet edhe besimtarët që të zgjedhin prej ushqimeve ato që janë halal. Ibrahim ibn Ethem, Zoti i mëshiroft, thot, nuk e konsideroj, thot, të zgjuar një njeri derisa i tjetë i vëmendshëm se çfarë konsumon prej ushqimeve. A konsumon ato që janë pra që e kënaqin Allahun dhe janë të lejuara, apo konsumon ato që janë pra të ndaluara tek Allahu Xheleshanuhu? Allahu Xhelle Xhelalu i krijoi njerëzit, ai e dha jetën, krijoi edhe format edhe mënyrat edhe shkaqet për të jetuar, dhe nga shkaqet më të forta me të cilat njeriu mban jetën gjallë është ushqimi. Pra ushqimin e krijoi Allahu Xhelle Xhelaluhu, dhe neve na vurin sprovën e besimit, që prej ushqimeve dhe furnizimeve neve të zgjedhim vetëm ato të cilat janë të lejuara, dhe neve ta ushqejmë trupin dhe qelizat e trupit ton, shkoj tek to vetëm ushqimi halal edhe vetëm pija halal, asgjë tjetër përveç tyre. Prandaj vllai im, mos u çudit kur të shohësh se Ademi alayhi salam vetëm një ushqim të cilin ja pati ndaluar Allahu Xheleshanu konsumoi, e qau për këtë gabim që bëri vite me radhë. E Allahu Xhelle Xhelalu i dha dënim pra se e zbriti nga xheneti në tokë vetëm për një ushqim të cilin ja pati ndaluar Allahu Xhelle Xhelaluhu. E po neve cilët konsumojmë ushqime haram, po neve cilët e fitojmë ushqimin edhe bukën e fëmijëve haram, po neve cilët pra nuk na bën përshtypje edhe nuk duam të ditë se nga vjen pasuria të cilën neve e fitojmë edhe ushqimi që i çojmë fëmijëve tan, a është ai i pastër apo nuk është i pastër? A e ka pranuar Allahu Xhelle Xhelaluhu apo nuk e ka pranuar Allahu Xhelle Xhelaluhu? Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa inna lefis. Dhe kur mos hani, thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, nga i mish i cili është therur po nuk është therë pra me emrin Allahu Xheleshanu. A i mund tjetë therë për ndonjë të qe, a i mund tjetë therë për ndonjë vend mirë, a i mund tjetë therë për ndonjë idhull, a i mund tjetë therë për ndonjë sebe ose për një ceremonie cila është ndaluar fetarisht, ose a i mund tjetë therë në një form që nuk është forma e lejuar fetarisht? E neve nuk na bën përshtypje se çfarë ushqimi konsumojmë, a është ai ushqim
i mirë apo jo. Ndërkohë që kemi vëllezër musliman që e therin mishin me bismillah dhe e tregtojnë atë shumë mirë, shumë bukur dhe shumë pastër. Duke ditë këtu edhe duke bërë apel që edhe kasabët musliman mos ta abuzojnë, qoftë me çmimet, qoftë me mishin, qoftë me llojin, pra edhe me cilësinë e ushqimit që tregtojnë edhe shesin. Vëllezër nderuar, pse duhet me shkuë edhe me zgjedh tek tjerët? Ndërkohë që kjo çështje është çështje shumë bazike, edhe themelore pra në çështjen e njerëzit. E si mos tjetë e tilë kur ajo ka të bëjë me raportin tonë me Allahun, kur me ushimin u pranohet kanë veprat ose nuk pranohen, kur me ushimin pranohet lutja ose nuk pranohet, kthehet mrapë çty, atëherë lutë Allahun xhelle xhelaluhu. Vazhdo edhe lutë Allahun xhelle xhelaluhu. Por se vllajim, lutjet e tua më duket se po shkojnë dëm dhe nuk po pranohen tek i madhi Allahu xhelle xhelaluhu. A e din që Allahu Gjellëshanu u neve na ka urdhruar që në fillim neve të pastrojmë ushimin, pastaj të bëjmë veprat e mira, prandaj tha kulu minet tajibati u amelu saliha. Hani prej ushimeve të mira, të bukura, të pastra, të cilat janë të lejuara pra që i lejoj Allahu Gjellë Gjellalu, dhe juve thot pastaj veproni edhe veprat mira, veprat e njerëzve të devoqëm. Tregon lejthi, thot Musa alayhi salam, një person thot që e shifte gjithë kohën duke u falë, i ngritë durët edhe ju luste Allahu xhelle xhelalu me përqendrim edhe me përgjerim. E kur e shef Musa alayhi salam, i pëlqen pra edhe ndjen kënaqësi nga lutja që bënd ai person dhe bëhet kurioz se si mund tjetë gjendja këti personi tek Allahu Gjeleshanu. Atere i thot, o zoti im, të lutëm thot me këtë përgjerim edhe me këtë përkushtim që ky njeri pra po drejtohet ty, si po i përgjigjesht jo Allah, jam kurioz të di. E Allahu Gjeleshanu i thot, ja Musa, o Musa, lau rafa jedehi hatta jen katja. Si kur ai t'i ngrej durë dhe sa të këputet në mes, t'i ngrej durë gjithë kohën dhe sa të këputet në mes, thot unë thot kur nuk kisha për të pa dhe nuk do e hidhësha vështrimin tek nevoja që ka robi im, thot, sepse ai nuk ka patë e haku im. E haku i Allahu Gjelle Gjelalu janë ato gjëra cilat neve na i urdhroj, edhe ato gjëra cilat neve na i ndaloj. Prandaj e Buhurejre tek hadithi imam Bukhariut, thot nga profeti alayhi salatu wassalam, duke na paralajmëruar neve që mos bëhemi pjesë e këtij realiteti, nëse neve na gjen kjo kohë, do vinë një ditë që njerëzit do ushqehen, besimtarët do ushqehen, e ato nuk duan me ditë a hajnë halalin apo hajnë haramin, duke ditë pra që kjo është shumë e rëndë. E kjo të regon gradën e dobët besimit, e të regon nivelin e ullët edhe pozitën e dobët që kanë këto besimtar pra të kallahu Gjelle Gjelaluhu. Besimtar pa regula, besimtar pa parime, besimtar pa frike dhe pa bindje ndër Allahu Gjelleshanuhu. Po të jetë në mas kjo vlezër të ndërume dhe po të përhapet, inshallah nuk është kjo realiteti, atëherë ky është shkatrimi. Ky është shkatrimi edhe ky është me të vërtet përçmimi që e kapi metin. Kur ata që flasin në emër të Allahu Gjelleshanuhu, kur ata që besojnë Allahun edhe ditën e gjykimit janë njësoj si ata që nuk e besojnë Zotin, edhe e përzin halalin me haram, edhe nuk dun me dit, e kanë njësoj si halalin si haramin, madje ka nga i herë që neve na pëlqen më shumë haramin se sa halalin, na duket sikur me haramin pasurohesh, hecën për para, të hapen rrugët, qelen dyrët, dhe gjitha pra dhe ti ke për të bëhë, ke për të pasë, ke për të ashtu, ke për të ashtu, dhe gjitha me rallë, pas ta infunfare, të hëse i pendohemi Allahut edhe pastrojmë pasurin me zekat ose me sadeka. Vllai im, është çështje shumë e rëndësishme dhe çështje kardinale. Malik ibn Dinar thot, bëni Israelit thot i kapi një bela, popullin e Israelit e kapi një bela, një sprove madhe, e dolen të luten, e Allahu Gjelle Gjelalu u dolen të luten me përgjerim. Allahu Gjelle Gjelalu i shpall profetit dhe i thot, ata po dalin në fush me trupat pisët, ata po dalin në fush për Allahu Gjelle Gjelalu me trupat pisët, dhe ngren duart e tyre, duart i kanë të pista me gjak të pafajshëm edhe me gjak pra të ndaluar, dhe gjithashtu i kanë me ushim haram, me fitim haram. E Allahu Gjelle Gjelalu si mund t'i përgjigjet? Thuaj se jam i zemruar me ta.
e nuk jashtoj atyre vetëm se largimin da i meje pra me këto vepra që bëjnë. Nëse do t'jesh në regull me Allahun Gjellëshanuhu, atëhere kufizohu nga harami, haj prej ushimit atë që është e mira, a ke pa në i herë ke lutjet e tuja, vllai im, si kur t'hashim halalin edhe si kur t'ndikshim neve atë formën që nga ka liju Allahu Gjellëshanu, vallai nuk do qaloshin duat tona dhe duat tona dhe ishin me dëvërtet, shigjet e cila nuk del huq nga objektivi, do ishin shigjet e cila nuk del huq nga objektivi, me dëvërtet do përgjigjeshin lutjet tona, ku e gjeta unë këtë. Profeti alayhi salatu wassalam, kur i vjen Sadi dhe i thot, o i dërguar i Allahut, lutjet e mia, thot, po shof që nuk po më përgjigjen, i thot, e tib Sad, e tib tame ke ja Sad, përmisoje ushimin, rregulloje ushimin, me çka kuptimi që e duke marr 3 kalori do marrësh 50, jo vllajim, jo, nuk ka nevojë duaja për shumë kalori, ka nevojë që ato kalori që ti konsumosh nga ushimi jot, ti kesh në mënyrë të fituar halal, ti kesh me djersën e ballit edhe me format dinjitoze, pra me një punë të ndershme, sa ajo është e pranuar tek Allahu xhelle xhelaluhu. E lutë të madhin Zot që neve të na falë, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jemaat nderuar, neve kur mbajmë hutbe dhe kur flasim, nuk jemi për të bëllë llogaritë e njerëzve, këtu të bëjmë llogaritë e njëri tjetrit. Kjo është sensibilizim që gjithë se cili të bëjë llogarinë e vetës vetë dhe të shofi çështjen e ti. E ky është sensibilizim që neve të regulojmë raportin me Allahun Gjellëshanuhu, se nga i herë njëri u haron. E neve kemi arë për përkujtime në radhë parë, përkujtojmë shpirtrat edhe zemrat tona, se neve në të parët jemi që kemi nevoj, pastaj njerëzit e tjerë. E gjithë se cili me fillu me regulu vetë vetën e ti, regulohet shoqëria, regulohet komuniteti musliman, pa regulohen njerëzit edhe ta afërmit tonë. E neve kishë për të napa Allahu Gjellëshanuhu me mirësit e ti, e me begatit e ti të pafundme. Me lejen e Allahu Gjellëshanuhu, dhe gjithë jemi koshjend që neve po na afrohet një mysafir shumë i madh. Nuk kanë mbetur më asë një muaj po thuaj se që neve është duke na trokit një mysafir shumë i madh, i cili quhet muaj i begati Ramazanit. E ky është një muaj i cili ka nevojë për përkushtim, ka nevojë për ulje, ka nevojë për përgjerim, ka nevojë për adhurime, për lutje. Ky është muaj i cili nëse kalon nga fillimi deri në fund, e besimtari nuk fiton mirësinë edhe faljen e Allahut Xhelleshanuhu, atëherë je më i humbur edhe je më i shkatruar, je njeriu më i falimentuar. Me mirësitë e pafundme që hedh Allahu Xhelleshanuhu dhe shpërndan në këtë muaj të madh, edhe në këtë muaj të begat, e ty mos të shofi edhe mos të kapi, mos keti çik vend për ty të mirësia Allahu Gjeleshanu. Me të vërtet, kjo është humbja më e madhe, vllai im edhe motra ime. A keni pas i hikur viti? Ja këtu në këtë mimber kemi qenë neve edhe para i viti, duke thonë që po na vjen Ramazani e përcollëm Ramazanin e kaluam, e neve po na gjen Ramazani tjetër. E kjo mund të jetë mirësi shumë e madhe, pra është mirësi shumë e madhe prej Allahu Gjeleshanu për gjithë secilin prej besimtarve që ja bën të mundur që të arrijë Ramazanin tjetër. Por se vëllezër të nderuar, ky është moment që neve gjithashtu duhet na bëj koshjend, duhet na bëj që të reflektojmë, duhet na bëj që neve të përgatitemi, sepse vjen mysafiri dëgjë pa përgatitë, e ti deli turprum vetëm se me dalin nderum nga mysafiri, pra ose nga bujtja e këtij miku të madh. Atëherë neve na takon që të fillojmë të përgatisim shpirtin ton, që të fillojmë të përgatisim zemrën ton, të përgatisim të afërmit ton për këtë muaj të madh, që ta presim atë, pra ta presim ashtu siç i meriton, edhe ashtu siç e takon që ta presim me lejen e Allahut Xhelleshanuhu. Çfarë duhet bëj njeriu, edhe çfarë duhet që të përgatitet njeriu? Duhet që të rrisë devotshmërinë, duhet që të filloj të përgatisë shpirtin që të pranoj mirësinë edhe mëshirën e Allahut Xhelleshanuhu. Atëherë, a ka mundësi të shtojmë leximin e Kuranit? A ka mundësi që të shtojmë neve namazet? A ka mundësi që neve të shtojmë veprat e mira? A ka mundësi që të shtojmë neve lutjet tona?
a ka mundësi që neve të shtojmë pra përgatitjen e shpirtit, a ka mundësi që të shtojmë pak sadekan që të pastrojmë mëkatet edhe gjunahet, se mëkatit le pa fitu, mëkatit le mrapa, mëkatit arso zemrën edhe shpirtin, mëkatit nuk të botë ty që t'jesh i fitum edhe t'jesh me t'fitumit në këtë muaj të madhë. Me gjithë se ky muaj madhë pra ka një falje shumë të madhë, thot profeti alejhi salatu e selam, ai i cili agjëron muajin e Ramazanit, e këtë vit është sprovë se është komplet muaj i korrikut, po thuajse ai që agjëron muajin e Ramazanit me besim vetëm tek Allahu xhaleshalu dhe duke e pritur shpërblimin vetëm prej tij. Allahu xhelle xhelalu, ç'a mendoni juve të mund t'i japi këtij personi? Ç'a mendoni juve mund t'i japi këtij personi si shpërblim? I fal të gjitha mëkatet atij. I fal të gjitha mëkatet komplet. A doni t'ju fali Allahu xhelle xhanu? Wallahi dum të gjithë neve që t'na fali Allahu xhelle xhanu. Atëherë përgatitje, edhe përgatitje për këtë muaj dhe për këtë mysafir të madh. E lus Allahun xhelle xhelalu që neve t'na falit, na mëshiroj. Amin. O Zot ynë, ty të lutemi shëroj të smurët tan. O Zot ynë, ty të lutemi pastroj zemrat tona. O Zot ynë, ty të lutemi forcoj besimet edhe shpirtrat ton. O Zot ynë, ty të lutemi na ndriçon ne me fjalën tënde, ndriçoj mendjet, shpirtrat edhe zemrat tona. Ai që u ndriçu me fjalën tënde shpëtoi edhe u lumturu, ndërsa i cili mbeti në errësirë, o Zot, ai është i humbur dhe i shkatruar, prandaj mos na bëj neve prej tyre. O Zot, ty të lutemi na mundson neve që t'i arrijmë muajin e Ramazanit dhe të përfitojmë prej mirësisë ti. O Zot, ty të lutem, jo Allah, na fal ne, fali prindit tan, fali afërmit dhe familjarët tan, fali besimtarët edhe besimtarët, e ditën që do të paraqitemi edhe do të dalim përpara teje na nxirr faqe bardh. O Zot, ty të lutemi na bashko me profetin ton dashur Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, xhennetet e begata me njerëzit e dishëm dhe devotshëm, e me të vërtetë ti je i plot fuqishëm mbi gjithçka. Wa sallallahu ala sayidina Muhammed. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة. زوتي اندروف ذا زوتي شبربلف. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.